Victorii doșul për publikun. Luis Ailey, prej disa kohësh është duke u marrë me gjirimet e filmet në kuatër të dashuris. Tek sa ndodhet në kurç, ai, here pas here, posto në rjetës sociale, foto, apo video, nga sheshi i gjirimet. E kështu ka bërë dhe ditën e sotme, pasi në Instagram ka publikuar një fotografi ku shfaqet të rrethuar nga pëlec, ndërsa vet është veshur me zeca. Ndërkohë, pak më herët, fituesi Big Brother VIP Albania D publikoi një foto me aktorin e minjohur nga Kosova, Luan Njoha. Po ashtu kujtojnë se krahas angazhimeve në muzikë dhe publikimit të disa këngëve që prej dalës nga shtëpia më e famshme në Shqipëri, Big Brother VIP Albania, Luiz është pjesë e kastit të filmit së bashku me Olta Gigjarin.